Mi se u rikthyet edhe njërë në program, vazhdojmë që ndrojmë bashkë në ABC Live. Jemi, për si çdo ditë tjetër, fund fundi, nuk e di pse ja u përsëris, po gjithsesi si hajtë më. Ja u them që t'ju bajnë në koherencë. Nëse ju them një emër, unë besoj që të gjithë do ta njihni, dhe unë ju thash edhe në fillim që djali që unë kam tëftuar në studio ditën e sotme është legjend në fushën e vet. Nëse ju them Tan Brama, kam përshtypjen që vetëm nëse keni jetuar në Hënë ose poshtë gurit, mirëmëngjes mirëse. Mirëmëngjes, mirëse u gjej. Faleminderit që jeni sot këtu. Faleminderit edhe ju. Dhe më ke ardhur i kompletuar me tre vajza, me tre nga studentet e tua. Po. Të cilat unë po i prezantoj Klaudia Pashnjari, kush është Klaudia? Mirëmëngjes Klaudia, mirë se erdhe. Kejda Ahi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Kejda. Edhe Tanja Shoraj, kërcimtare edhe ti. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Sa vjeç që jeni? Vetëm pyetje kështu, vetëm moshën apo nuk pyetën gocat? Lëre. Zërës e stash gjë, më mirë jo. Tani, do ta nis me ty. U bën shumë vite. Shumë vite, sa u bën? Faktikisht u bë që nga 1993-shi. Starti, që nisën në për disko këshu, ishte trendi atëhere. Ja në këto orë fillon të diskotekat dikur. E këshu është bërë tani, në të drejtë për pandemis, këshu fillon diskotekat. Po, nuk e mërzitur? Jo, s'pak, unë e dashuroj. Nuk e shgënjyer? Absolutisht. Pse të shgënjesh? Nuk e ke pasur të vështirë? Në 93-shin, ta konceptosh në 93-shin. Ka qenë shumë e vështirë, se s'ka pas internet atëherë, s'ka pas, kemi pas vetëm kasetat VHS që i merrnim nga miqt, shokët, ose nga Rai Uno, që i regjistroshim me video. Edhe ka qenë shumë e vështirë faktikisht, inspirimi. Po mirë, shiko, si e nise ti? Pse ju fute kësaj fushë? Çfar të rohoqi më shumë ti? Dhe më thonë, ti je një profesionist i fushës tënde, unë po të quaj kështu dhe kam me dëshirë të madhe të quaj në fakt, një legjende kësaj fushë, e street style-it, e hip-hopit, e tjere tjere, në një kohë që këtu, E nisa, unë faktikisht kam djekë rrugën e vlajt, shkëlqim, i bëjt të fala, e përshëndet shkëlqimin, edhe a i ka pas kërcyrë faktikisht, edhe unë e shikoj e këshu fësherë, azi kur kërcen dhe student ka qenë atyre, edhe shikoj edhe tek dhet shumë, ti i një tek dhet, i 17 tek dhet, edhe veshet me inspironin shumë, edhe shikoj jashtë mase, dhe më thënë, siguroja në videotek ka qenë atëhere që mere një kaset, edhe kam akoma të kasetën e tek dhet, edhe më pëlqen dhe shumë stili që bënin. Priveç këngës, kishin dhe kërcimin, që bënin edhe, bëshin edhe pak pop dance, edhe break dance. Break dance të ka pëlqyrë më shumë se sa këto pjesë të tjera? Unë me break dance e kam njësur fillim, në audukshin që dira të bënin rëtullim me shpatullë atëhere, ose rëtullim me kokë, edhe kështu e njësim atëhere, starti. Pas fonde muzikore, ku t'ju në edhe të video, vazhdojnë, ja nuk ka problema, zhjo se ne në bizet për qefën ton, ore, më thuaj pak diçka, atë ka ndodhur për shumë gjatë gjithë, se kjo është një punë që nuk është aqë thjeshtë, do shumë stërvitje, do shumë të merresh me këta, apo jo, ma konfirmoni dhe ju, goca, dhe më tonë, është impenjative, apo jo? Pa dyshim. Nuk është kërce dhe maroj mua beti. Pa dyshim, shumë vështirë. Ka një stërvitje të mirë fill, ke thyrë ndo një kocka, ka dalë ndo një klavikula, ku di unë nga këto. Më ka një kur ka vilet, një u bo shumë herë, që më hikin dhe më jam bërë kronike, plus që edhe një rast, në ke disko studenti që ka qenë ke piramida, edhe porria për qef ishte ora 11, edhe më than një grup qunash, aman tan ma bëj që i ka të rullimi me shpatla, pasi unë e kam bëri pare të në Shqipëri. Unë edhe një tjetër, një djarë tjetër. Rullimi me shpatla, për gjithat ashtë nuk e dinë, është me kokë poshë, do për thonë edhe këthe e shpullë. Si fletët e mullirit, kjuhet ajo. Edhe pa pikën e nxemjes, u futa aty, edhe ka pa kuta mish, edhe ngele aty. Mi që me morën dy veta, dy shokët e mi që më qunë aty dhe dej në fund të diskos, unë qëndrova aty, kështu, që mos bia në sy. Shiko, të kërcesh vetë, të merresh me trupin tëndë, me vetën tëndë, është kam përshtypjen përgjithësi pak më e vogël se sa të mësosh të tjerët, se sa të merresh me të tjerët, sepse jo të gjithë kanë mund të mos kenë energjin, mund mos kenë fizikun tënë, përgatitjen tënde. Tani, ti ke shumë vite që nxjerr talente, me thënë të drejtën, dhe ke akademin tënde, dhe jo vetëm në Shqipëri, po të flasim, se kemi ko, të të regojmë ca gjërat të cilat realisht janë vetëm të tua dhe duhet të themi se nuk diskutohet. A është e vështirë që të përgatisesh balerin, kërcimtar, dhe balerin është tjetër gjë? Është pak e vështirë faktikisht, varet nga personat që vinë, studentet që vinë aty, duhet jenë shumë të durushëm, sepse aty nuk është tani si që është jashtë, si të përshëndetemi thjeshtë, po është një përgjegjësi shumë e madhe,
pasi mund të jetë një këngëtar për shkakun që do një koreografi. Jo vetëm thjesht një koreografi që të kërcejnë katër veta një soi ose tre veta një soi, po të edhe ta pëlqej edhe të ngjisi. Që ta bëjmë këtë duhet një punë shumë e madhe. Duhet një duan të bërë titura, duan shkulje flokësh për shaka. Edhe normalisht që futen me qef dhe dalin çik mërzitura, por në fund fare kur shikojnë punën, që ka dalë super, atëherë them unë, ja, e shikoni? Për këtë ju bërtita. Do të thonë duhet shumë kohë. Duhet kohë dhe duhet këmbgulje. Më tregoni diçka tani. Çfarë profesori është? Është i rrept? Është i qet? Është moskokçarës? Apo është një terrorist i vogël kur futeni aty? Si është? Fillojmë. Tani është pak nga të gjitha. Aty ku duhet të shi rep, didhet cilët, na jemi pak a shumë si familje, si shok, gjitha bashkë. E shikoni këtë pjesëmarrjen me Tanin si një pjesë e përditshmërisë tuaj, si një gjë që nuk ndajeni dot, jo thjesht një detyrim. Po po, normal ne bëjmë shumë qef. Kështu që pse jo? Sigurisht, nuk është detyrim, po u bë për detyrim pastaj kot që vin në kurs ose palestra. Po mirë, se varet ajo, domethënë gjithsesi. Po mirë, pse ke zgjedhur të kërcesh me Tanin për shkak? Çfarë të pëlqen më shumë? Çfarë të tërheq më shumë? Po, një gjë që më pëlqen shumë është se nuk e bëjmë asnjë gjë, domethënë, diçka monotone, po ka diçka shumë lëshmëri gjithmonë, domethënë, çdo orë është. Është ndryshe, po, ndryshe. Okej. I rrept është ti profesor? Është profesor i rrept? Është sa duhet. Sa duhet. Okej, ja, shikon, po të majmë të mira, goca, po më duhet. Po më duhet shumë. Jo, vërtet edhe duhet të jesh edhe i rrept, por edhe të jesh edhe i dashur sepse tjetri vjen me dëshirë, aty nuk vjen me zorë. Dhe më thonë, vjen me dëshirë edhe duhet t'iki me dëshirë. Më kupton? Okay. Më thoni diçka. Dhe më thonë, do ju nga cëpër vetëm kaqet e pastaj do ju lë të qeta ju se kam pak punë me Tanin. I thojni sot tani në këto momente në sy një gjë që s'ju pëlqen të Tanin. Të treja, një, dy, tre. Ha që keni plot, po ha që keni. Shprehuni, lirëshëm, lirëshëm. Klaudia. Klaudia. Qa se pëlqen? Më të puash edhe flokët për shumbull. Jo, sigurisht, po. Ka një sens humori që mësimin e letëson, në bënë më të mirë, e kupton, edhe në bashkon e koma më shumë, ndo njëherë është pak më... E te proj me humori. Aha, ma thuaj, tjetër? Mendoj se shumë okej, e kupton, por... Gjitho personat e problemet që ka nga jashtë, ndo njëherë dhe i sjellë brënda në palestrë dhe kjo ndodhe edhe me personin edhe me ne të gjitha, kupto. Një humane, normalisht. Që është njërzore, është shumë normale që të ndodhe. Faleminderit, Klaudia. Po, ha, më thoni dhe gjithjetë tani, ha, me rravë, me rravë. Shajeni, shajeni, shajeni. S'keni gjë, o, sa fri këtë pasë. S'mbjelatri, jepi një vazhdojnë. Ja të regoj unë. Ska ja të regoj, lere, ska bërë i presion, nuk shuhet. Shiko, Dalin, do të thëmë diçka. Ti të kanë ngellu shumë aktivitet e pesu. Më dhënë, ti ke filluar një aktivitet shumë të rëndësishëm, kam përshtypjen unë që është për ty që më jepë të mësim në Gjermani. Je pjesë e një aktiviteti, tani më është konkurs i cili kanë ngellu për shkak të pandemisë më zgabovë shumë në pesu, i licencuar nga Phoenix, Arizona, është një konkurs... Hip-Hop International. Hip-Hop International është konkursi parë në botë që është vetëm për hip-hop, për rrymën hip-hop. Ajo që kanë qenë ndra ime që duhet a mire e pa tjetër licencën, ne e kemi marë licencën për në Shqipëri. Eliminator që do të thotë të gjithë Shqipëri, Kosovë, Macedoni, gjithë Shqiptarët këtë që janë. Edhe ja shtetit, dhe më dhe në grupet që janë ja shtetit, vinë konkurojnë këtu dhe finalja bëhet në Phoenix, Arizona, që është në Amerikë. Arizona. Edhe nga kanë gjelur, do e kishim bërë vjetë, dhe tani po përgatitin që të... Që të aponi këtë vitë. Të bëhet këtë vitë. Shpresojmë. Shpresojmë. Është shumë i rëndësishëm si aktivitet për të vitë. Janë shumë, janë më të mirët e botës për rrymën që kanë bënë sot e 25 vjetë për para. Si të bënë kjo të ndijesh, të jesh pjesë e më të mirëve të botës? Është përgjegjësi shumë e madhe. Seriozisht. Është, ja, unë kam në Irland, kam një workshop, jam judges, jury, në një event shumë të madhë në gjithë Irlandën, edhe aty do përzjet grupin fitues, po që unë kam përgjithsi shumë të madhë. Unë kam atë egon tani që, mos ngeli hatri këti të ati, në grupet nuk e njofë, po parë parkisht duhet i shikoj edhe është përgjithsi, është masë e madhë. është përgjithsi. Shiko tani, do ndalim pak me ty në një tjetër pikë, shpet e shpet.
A mund unë ty të të quaj shqiptarin më të ndjekur në Instagram me 2.4 milion njerëz që të ndjekin? Me kësë fidohesh, kush tjetër ka që shumë i ndjekur? Jos, nuk ka tjetër. Nuk ka. A mund të them Loredana, besoj? Loredana, kush është Loredana? Loredana? U, po, bashkëshortja muzikut, po. Po, ajo është dhe... Po jo, ti e në Shqipëri, ajo nuk jetë në Shqipëri. Po jo, unë jam Shqipëri. Shqiptarë që jeton në Shqipëri, me 2.4 milion, unë kam përshtypjen që nuk ka, nuk ka. Nuk ka. Ishte njëra, ishte një këngëtare, po... Kush këngëtare? Ka qenë një Enca. Enca? Një Enca? Ka qenë Enca, besoj edhe... Po pse një Enca? Nuk ke patur ndonjë kështu, apo jo... Jo, s'kam, absolutisht, unë e njo prej kosh edhe... Jo, di që ka qenë Enca e para, po tani... Tani nuk është më Enca. Tani është... është tani. është tani. është tani Brama. E, shiko, tani Brama. Unë jam shumë modest edhe. E di, për pra nejpa të nga të smoj, 2.4 milion njerës se të ndjekin. Pse të ndjekin këta njerës? Qfar shojnë të këti? Dhe thuaj. Nuk e di, absolutisht. Nga që kam pas edhe konkurse, faktikisht, workshop, kam shfrytzuar edhe... Kontaktet, pa. Kontaktet. E kam thënë gjithmonë që në workshop, kur jere fizikisht atje, është strategi shumë e mire, mund të të thosh, ej, Instagram im është ky, me bëni follow-in që fse doni, kam edhe video pa fund që kam dhënë workshop, edhe kjo është një strategi shumë e male. 2.4 milion njërës të ndjekin. Duhet falenteroj edhe aji që me menagjon, është nga Gjermania, është Jim XKesh, e falenteroj Jim, dhe janë qoka për të bërë këtër. O, do një bëjmë se zbënë të gjitha, por ti më ke bërë sot më më ka ardhur pak me vënesë sot dhe mua më privonë. Serëzisht, kam një orë gjysë. E gjysë është, ne. është bërë një. Që i bi Tiranës rreth, edhe thash, më duket se e humba. Serëzisht. Se kisha shumë pyetje për të të bërë, në fakt i kishme thënë të drejten edhe gocat edhe do privonë pak sa. Vetëm shpejt e shpejt dua diçka nga ti. Artisti me cilin preferon të bashkëpunosh, shqiptar? Me të gjithë, nuk prish. Artistin që nuk preferon të bashkëpunosh, shqiptar? Me gjithë du të bashkëpunoj, nuk më vinë në mënd, tani është mëgjes tani edhe... Do një artiste e cila të ka ngacmuar gjatë performansave? U kam plot, po du t'i marë mirë, du t'i peshoj mirë gjërat. Do nga për shkallin që do mdish prapë? Do vi pa tjetër me gjithë dëshirë. E ke borgë sot, sepse dhe gocat nuk i pyet ato ashtu si shduhet, ama do t'a mbyllim duke më mësuar ju të treja muat i qka. Do më mësoni një lëvizje? Po. Të vëtë skrëpare? Tani, keni parasysh, unë jam pas Covid-i. Jam i këputur, shtu që mund të mos më bëndin dë një që të po grije më për regjin, vetëm kujdes me mikrofonat, ju lutem. Tani ngriju edhe të pse jo, për shqefin tënë. A, me qera fjallat e këpjesa e veshjeve. Veshjeve. Shumë e bukur dhe ti ke një linjë tënden, për të cilën do të më flashtë në emision. Oke, pa tjetër. Hajde këtu. Më dilë këtu? Këtu e ke? Po, këtu. Ja, këtu. Që të kemi këshu një panoram nga kamrat. Si është? Këtu me mbytën programin, në? Trendi faktikisht është një, e hedhin këmën e majtë, e qëjmë djathtas, e këthejmë prapë këshu. Sërish, djathtas, majtas. Djathtas, majtas. Gjdo gjë e kundërt është e bukur, që do të thotë, edhe durët mund t'i qosh këtu. Një, dë, tre, mos e përplasë në tokë. Oke. Një, dë, gjurin e djathtë mbajtë thyër. Tët, ec, qak, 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 qak. Duhem vili programin për sot, falim derit, pafshim!